Kandidati i Partisë Demokratike në Bashkinë e Shijakut, Redi Saraci, ka zhvilluar një takim me banorët e lagjes Dushk në Shijak. Kjo lagje prej kohësh vuan mungesën e ujit të pishëm e të rrugëve të pashtruara. Kandidati demokrat u zotua se premtimet që ka bërë në këtë fushat nuk janë premtime elektorale, por premtime që në 4 vite do të materializohen. Njëkohësisht në bashkëbisedimin me banorët e zonës, Saraci u ndal edhe tek shqetësimi që ka sjell blerja e votës. Në këtë pikë ai u shpreh i sigurt se qytetarët nuk do ta shesin votën e tyre. Sinqerisht u e them që brenda 6 muajve do merren masa për këtë. Nuk diskutohet që brenda 4 viteve do zgjidhen gjithë problemet që ju keni. Do zgjidhen jo sepse kam ardhur për të bërë kryetar bashkie, se kryetar bashkie ju ma keni shpreh gjithë të mboni kryetar bashkie. Dhe nuk kam ardhur për të bërë premtime elektorale. To janë premtime sym-sy mes një qytetari dhe një bashkëqytetari tjetër. Bravo. Unë do vlerësoj të majtë atje, po jo ato që lo bën kundra duke bërë presione qytetarëve të mi. Me këto e kam. Ky është momenti më i mirë për t'i thonë stop. Ne po si dham stop me datë 21, reformat që Edi Rama po ka bërë deri tani, do t'i vazhdoj deri në fund. Prandaj ky është momenti i adapt. Vota është mjet demokratik, është mjet i lirë dhe është e vetme mënyrë për të shpreh vullnetin e lirë. Nuk shitet vota. Nuk ka qytetar shiaku që shet votën. Vota është dinjitet. Dhe ju ftoj me datë 21 votoni atë që mund të bëjë më të mirën për qytetin tuaj. Faleminderit gjithëve.